Operatori makinave me dirigjim kompjuterik, automekanik, instalues elektrik, instalues i ngrojes dhe i ujit. Janë vetëm disa nga profilet, në të cilat po afsohen nxënësit e shkollës së mesme teknike Pjetër Bogdani në Ferizaj. Drejtori kësaj shkolle profesionale Isuf Qalaj, tha se kjo shkollë është pasuruar edhe më shumë me pajisje mekatronike, të cilat i kanë përfituar nga projekti ALEG, i financuar nga Komisioni Evropian dhe i bashkëfinancuar dhe implementuar nga Bashkëpunimi Austriak për Zhvillim. Nga të cilat pajisje, nxënësit pas përfundimit të shkollës së mesme janë të gatshëm për tregun e punës. Këto pajisje që po i shohim këtu, kjo është një linjë teknologjike që da banë transferin e produktit të një vendë dhe një tjetër, banë edhe klasifikimin në basë të gjyra dhe në basë të sasisë. Simulacet të cërë të banë praktikën këtu, kanë ndjekë të trajnime dhe bukurimin profesori që të kyqën e të profet. Para pak më husë me kemi pas një ingjenier nga Amerika dhe cili ka mojt një gjiratë këtu. Dhe praj kur ka mojt një gjiratë këtu i ka shpigu dhe në dansë dhe gjithë. Këtu përfitohet shumë. Kjo është më rëndësi në dansë, pavarësisht se këto janë makina, për shembull gjysmë shkollore, gjysmë industriale, mirëpo programi është i njëjtë, sikur se këto sikur në makinat industriale. Në dansa të cilë dëshirojnë të marrin dije, mjafton ta mësojnë programin e ata të tjerë të mirëpritin ku do qofte në këtë. Megjithatë, shqetësim për këtë shkollë vazhdon të mbetet interesimi i olët i nxënësve për të qenë pjesë e saj. Mirëpo, keqë është të ne këtu që në këto profile të cilat kemi hapur tash, na duhet një elitë në dhansa që na vini me një përgatitje nga shkolla fillore për çën bukën në vend, sepse ne këto është ti që duhet, janë makina shumë të ndihshme, janë makina që shumë vjet mund të na dalin nga programi, mirë po falem së mbrëmë dhe për momentin në kime të që. Po kisha të gjuhon që të vedisomi të gjithë të ke figurën nga fëmi, prendit, institucionet, gjithë ato se me të vërtetë sot janë profile që i donë Kosovës, janë profile direkt që kyqin e problem. Basri Kamberi, profesor në shkollën teknike të Ferizajt, tha se nxënësit të cilët vijojnë mësimet në këto profile, e kanë të sigurt punësimin. Janë makina me dirigjim kompjuterik, apo CNC. Janë makina cilat punojnë në njërë automatike në basë programit të cilit përgatitet para parë. Kjo makinë shërben për përpunimin e metaleve, realisht e makina shkollore, por me performansa industriale. Praktikisht, këto makina përdojnë edhe në shtetet e regionit, në shtetet e bashkimit e Europian, janë makina për trajnim industrial. Praktikisht, për më mësu, edhe punëtorë cili kanë me punu në makina në gjashme që cilat janë industriale me gabarite matmare, me kapacitet matmare, me mundësi matmare. Po. Pas tre viteve, këta nëse dojnë me mësu, mund me mësu shumë, edhe me qenë gatshëm për tregun e punës. Me qenë gjeshme, në makina gjeshme me punu, anë me njëherë mund me qenë gatshëm. Po edhe na për fabrika, kryesisht industrit metale, mi po edhe makinat tjera që produkcionën CNC, edhe në industrit përpunimit drumrit e në industrit tjera, janë gjeshme, no, me dalime drumrit. Kurse në zëndësit thanë se shpresojnë që pas përfundimit të shkollës të arrin të punësohen. Nga me këtë makina absurdo, që është me bo për i parseme, unë e vëzëm të qëfa figurë në bo, e grupin i bojnë e koordinata, dhe gjamë dhe e mirë, në bëqem, kësër karmën që në në rëmë në mirë. Jam drejtemi në instalimin në rëzë dhe klimatizimit, autoria, më tuj në proba, bëjnë në punë të rishë. Në zënësi shkullës teknike, fisë në gali jurë, vitit të portë e osës vajtë, drejtimi automekanik. Kjo është kuka e motorit, kjo është gushti bregor, kjo është valë buda, kapoku i motorit, kjo është ndusit kriteri ajerit, kjo është hermetizusi, dhe njetë të bëhë këtësit i ndrek dhe kukës i vidrike. Këto janë pistona, që të një vizim, është një kukësjen, dhe kjo është gushti bregor, kjo është kateri për vaj, dhe brenda ka tjetë përvaj gjimdit dhe pumpa e vajt, që e funizën motorin me vajt. Dhe më thënë kjo e pjesa kryesore e makines, e? Po, pjesa me shtrejnë dhe me kryesore e makines e rrështi prodjot. Në shkollën teknike profesionale Pjetër Bogdani, egzistojnë 4 drejtime, makineri, elektroteknik, komunikacion dhe ndërtimtari.